mjediset hynore që mbajnë gjallë tokën. Nëse do ta vëzhgonit universin nga largësia e hapësirës, do të shinit një mjedis jashtëzakonisht të egër. Kozmosi nuk është një stre e qetë. Ai është një oqean i pafundëm rrezatimesh fatale kozmike, erërash diellore përbëluese që djegin çdo gjë dhe miliona gurësh e meteorësh që fluturojnë me shpejtësi vdekjeprurse. E megjithatë, mes këtij kaosi të egër ekziston një planet i vetëm i kaltër, ku jeta lulëzon në paqe të plotë. Si është e mundur që ne njerëzit, mbi këtë sipërfaqe të brisht, ecim, marrim frym, mbjellim tokën dhe flem të qetë, pa u shkatëruar nga kjo stuhi universale? Përgjigje fshihet te një arkitekturë përsosur e padukshme. Toka jon nuk është e ekspozuar. Ajo është rrethuar nga një sistem mbrojtës kompleks, i përbërë nga shtresa e mantele që veprojnë si një mburoje pa lëkundur hynore. Toka mbrohet nga dy mburoja kryesore titanike, të përbëra nga disa nënshtresa që punojnë në harmoni të plotë: atmosfera dhe fusha magnetike. Magnetosfera. Atmosfera përbëhet nga 5 shtresa kryesore: troposfera, stratosfera, mezosfera, termosfera dhe egzosfera. Secila prej tyre ka një rol jetik ushtarak në mbrojtjen tonë. Fusha magnetike, magnetosfera, është mburoja jonë e parë jashtë planetit. Ajo krijohet nga lëvizja e hekurit të shkrirë në bërthamën e tokës dhe shtrihet mijëra kilometra në hapësirë. Ajo devijon erën diellore dhe rrezatimin kozmik, duke parandaluar që atmosfera jonë të fshihet nga paqja e dheut. Shtresa e ozonit në stratosferë vepron si një filtër i përsosur që thith rrezet me ultraviollës të diellit, të cilat do të shkatërronin qelizat e çdo gjallëse mbi tokë. Mezosfera është mburoja jonë antiplumb. Çdo ditë miliona meteorë me madhësi të ndryshme hyjnë në këtë shtresë, por fërkimi i madh me ajrin i djeg dhe i kthen në pluhur përpara se të prekin tokën. Pa këtë arkitekturë mbrojtëse, toka do të bëhej një planet i vdekur dhe pa ujë, si Marsi apo Hona. Në një kohë kur njerëzimi mendonte se qielli ishte thjesht një hapësirë e zbrazët apo një kupol e ngurtë të guri, Kurani i Madhërisëm, i shpallur para 14 shekujsh, e përshkroi këtë fenomen me një saktësi shkencore drithëruese. Allahu i Gjithfuqishëm thotë në Kuranin famlart: "Edhe qiellin e kemi bërë një çati të mbrojtur, të sigurt, por ata i shmangen shenjave tona." Sura Enbiya 32. Vjen re fjalën e përdorur, çati e mbrojtur. Ai nuk është thjesht një çati që na mbron ne, por është vetë mbrojtur dhe mbrojtëse njëkohësisht. Në një jetë tjetër, Zoti na fton të reflektojmë mbi forcën e këtij sistemi që nuk bie mbi ne. Ai e mban qiellin që të mos bie mbi tokë, përveç se me lejen e tij. Sura Hax 65. Kjo çati përbëhet nga gazra dhe fusha magnetike të padukshme, por ajo është më e fortë se çdo mburojë çeliku që mund të ndërtonte njeriu. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, na ka mësuar ta shohim universin jo si një grumbull rastësish, por si një orë të përsosur hynore, ku çdo pjesë mbron pjesën tjetër. Profeti alayhis salam u kërkonte njerëzve të reflektonin mbi ekuilibrin e qiejve dhe mbrojtjen që Zoti i ka bërë jetës mbi tokë. Ai na ka përkujtuar se yjet dhe qielli janë siguri për tokën, e kur ky ekuilibër të prishet në fundin e kohrave, rendi i gjithësisë do të shembet. Thëniet profetike na kujtojnë se harmonia e atmosferës dhe e mjedisit është një dhuratë drejt për drejt që kërkon mirënjohje. Kur ne shohim yjet apo aurorat polare, ato drita magjepsese në qiell, në fakt po shohim mburojën e planetit tonë, duke neutralizuar stuhitë vdekjeprurse diellore për të na mbajtur ne të sigurt. Për ta kuptuar peshën e kësaj mrekullie, le të imagjinojmë për një çast çfarë do të ndodhte nëse këto mburoja do të fikeshin qoftë edhe për 1 minutë. Nxehtësia e hapur. Pa atmosferën, temperatura në ditë do të ngrihej mbi, ndërsa në natë do të binte në. Bombardimi nga meteorët. Përplasjet e meteorëve do të rrafshonin qytetet tona, ashtu siç kanë rrafshuar kraterat në hënë. Rrezatimi vdekjeprurës, rrezet e X-it dhe rrezet gamma nga kozmosi do të shkatërronin ADN-n e çdo gjallëse brenda pak sekondave. Zhdukja e oqeaneve. Pa presionin atmosferik dhe mburojën magnetike, uji i oqeaneve do të vlonte e do të arratisej në hapësirë. Ne jetojmë brenda një bunkeri natyror të projektuar me një finesë të tillë, ku mburoja është krejtësisht e padukshme, por 100% efikase. Sa herë që ngrem syt nga qielli i kaltër gjatë ditës, apo sa herë që shohim yjet gjatë natës, ne nuk po shohim thjesht një pamje të bukur, ne po shohim çatinë e mbrojtur të krijuesit ton. Ajo çati e padukshme është dëshmia e gjallë se ne nuk kemi braktisur në këtë univers. Ne jemi të rrethuar nga mëshira dhe përkujdesja e Atij, që njeriu ne krijoi me dashuri dhe i siguroi çdo kusht për të jetuar në paqe. Lirohu nga frika dhe reflekto.
Krijuesi që ndërtoi mburoje gjigante magnetike për të mbrojtur tokën nga stuhitë e kozmosit, është i aftë të mbrojë edhe zemrën tënde nga stuhitë e jetës. O Allah, o krijuesi i qejve dhe i tokës, ti që e bëre qiellin që ati të mbrojtur për ne, në mbushë zemrat me mirënjohje për mirësitë tua të padukshme. Në mbron në këtë botë dhe në botën tjetër, dhe në bëj prej atyre që reflektojmë mbi shenjat e tua të jashtëzakonshme në gjithësi.